Do me thonë, vitet e fundit është përmirësuar dukshëm kjo gjendje. Maherët nuk ka qenë kështu. Tash normal që kushtet që në ofru, sidomos në shkolla, ka mësusa mbështetës psikolog. Asistente dhe normal që puna bëhat ma lehtë edhe shumë ma efikase për këta fëmi. A ti dhe shkon më mirë, ju e keni filluar prej kur këtë, unë le themi ti ndimoni këtyre fëmive? Une si asistente e fëmive me nevojat veçanta punoj që viti 9 është tash, por që kam qenë asistente private. Tash vitet e fundit është nga shteti kualifikimi për asistent, gjatë që është një punë shumë e mirë, po bëhet për fëmijët me nevojat veçanta, e sidomos edhe për lehtësimin e familjeve të cilat e kanë pas një barë mjaft të rëndë, edhe tash është lehtësu sa do pak, po se cilin vit po vjen duke u lehtësuar se programi për asistent për fëmijët me nevojat veçanta veç çdo vit po kualifikon asistenta të ri. Definitivisht, dhe 9 vite nuk janë pak ndoshta për ta parë dallimin si ka qenë si ka qenë fillimet e punës fillimi, me tash. Fillimi i viteve të mia që kam filluar me punu si asistente me tash dallon shumë. Spari ndërgjegjësimi ose si më thonë, qasja ka qenë krejt ndryshe, si prej mësimdhënësa, si prej rrethit ose njerëzve. Tash është normal ma mirë. Ma herët nëse një mësuse ka dashë që një fëmi mës me qenë në shkollë me nevojat veçanta, kam jaftu që ajë fëmi me nejtë në shkollë, me nejtë në shtëpi, do me thonë mës mu shkollu. Tash është krejt ndryshe. Tash të gjithë fëmijët e kanë të drejtën të shkollohen. Të ne bëhet vlerësimi nga komuna që ai fëmi a duhet të qëndrojnë në shkollë të rregullt apo të shkojnë në qendra burimore apo shkollë speciale. E kuptoj. Ndërkohë me prindërit si është raporti, duke qenë se siç e that ka qenë një rol kyç apo jo në gjithë. Normal që edhe prindërit në këtë aspekt janë vetëdijshëm. Tash nëse i thot një mësuese, gjatë që s'ndodha më po du me lind, nëse i thot një mësuese që nuk ka vend për fëmijën tonë në klas, tash prindi është i vetëdijshëm edhe kërkon, domethënë, sqarime ose Se thatë për momentin janë edhe nxënës, apo po, në shkollën tonë janë edhe nxënës që është ky kapaciteti i plot i shkollës apo nuk ka pas ndoshta kërkesa të tjera? Ai nuk ka pas kërkesa të tjera, se ne jemi të hapur si shkollë, shkolla jemi ndërroko, domethënë është e hapur në çdo aspekt, ti ndihmoj këtyre kategorive me nevojat veçanta. Kushtet janë përmirësuar shumë. Kushtet i kemi të favorshme, kemi një komoditet, mundemi me thonë, mundohemi me i trajtu, a është e mjaftushme, ta është gjithmonë ka vend për përmirësime, mirë po mundohemi sa do pak me qenë sa më afër tyre, edhe ne për aktivitetet tjera që janë kuadër shkollës, mundohemi me i përfshi këta persona me nevojat veçanta. Para disa dite që shënum datën për të drejtat e femive, dhe më thonë, i kishim praneshëm dhe thotë edhe këta femi, ku njëri prej tyre, prej Koreshtjes ti, do thëtë bënd të pyetje në vazhdimësi, edhe e njallë një debat shumë interesant edhe nalja për shtypje shumë të mira. Ishte në dobi të gjithëve. Në dobi të gjithëve. Po besoj që me këndimën që keni bërë ju, janë, le themi, ambientuar edhe fëmijët e tjerë, duke qenë se më përpara këto persona janë bullizuar, janë larguar nga shoqëria. Tashmë është bën një vetësim i mirëfill, do thotë, edhe tek nxënësit e tjerë, se nuk i shikojnë më si persona me nevoja të veçanta, ata i shikojnë sikurse të tjerë. Do thonë, ma nuk shikohet një femi që ka aftësitë e kufizume, nuk shikohet, domethënë, se është i veçant nga të tjertë, po me një farë forme si socializum i njëjtë me të tjertë. Aty ku ka nevoj me ndihmu, me mbështet, janë për kreatyre.